Shikues nderuar televizion shqiptarëve të Amerikës, ju përshëndes, jemi në një emision që ja kushtojmë gjithë ju shikuesve, por edhe mbar shqiptarëve kudo ku janë, pasi do të flasim për gjuhën e ëmbël shqipe. Do të flasim për atë gjuhë e cila është një ushqim, është një gjë e nevojshme, do të thosha nga nevojshme që njeriu ka dhe përdor, ka dhe gjuhë të tjera, por gjuha e shqipes është gjuha nënë dhe mendoj se sot do të sillim disa informacione se si ajo është ndërtuar në rrugë institucionale, si është zhvilluar dhe si është aktualisht sot, dhe pse jemi të larguar në vende të ndryshme, shqiptarët, duke rritur gjuhën në familje, në mënyrë individuale dhe kolektive, kanë dhënë dhe japin një shembull jashtëzakonisht pozitiv pasi në shekuj, dhe pse janë larguar nga Shqipëria, kemi shembull në Arbëreshve, ata vazhdojnë të ruajnë gjuhën shqipe, e cila ka nevojë për të ndihmuar, por do të vlerësuar vullneti i tyre e tyre familjeve, individëve që i kanë ruajtur ato në familjet e tyre dhe dinë të flasin dhe dinë se janë origjinë shqiptare. Do të flasim për gjuhën shqipe sot pasi do të flasim edhe për 7 marsin, i cili është si simbol i gjuhës shqipe dhe i shkollës parë shqipe që është hapur në Korçë. Për të folur për këtë dhe për të sjellë eksperienca të ndryshme, unë sot kam ftuar profesor Lulash Palushën, i cili është dekoruar me urdhën kalor të Skënderbeut nga president Nishani, ka shumë tituj, shumë çmime, është edhe misionar i pajtimit gjaqeve, bësh prezantimin e zotit Palushaj shkon gjatë, por po ju them, duke qenë se lidhet dhe me misionin sot, është autor i 16 librave, romaneve dhe gjinive të ndryshme që ajo i ka shkruar. Dhe unë kam për kënaqësi dhe nder që e kam të ftuar sot për të folur për 7 marsin edhe për shkollën e parë të gjuhës shqipe në Korçë. Profesor Lulashi, mirë se ke ardhur. Zotni Ganivila, drejtori ynë i televizionit shqiptarëve të Amerikës, mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën dhe jam shumë në atë aspekt kur flitet apo je në studio të televizionit shqiptarëve të Amerikës, për cilin ju keni një veprimtari të gjatë dhe a dhanë mundësia shumë personave, personaliteteve të dëshmojnë ngjarje të ndryshme, historike, familjare, kështu me radhë, ju u dëshiroj suksese. Faleminderit profesor Lulashi. Kur është hapur shkolla e parë shqipe në Korçë dhe cili ka qenë qëllimi kryesor i hapjes së shkolla? Po pas shumë lëvizjeve të çështjes kombëtare shqiptare, shkolla e parë shqipe administrativisht, e cila është e dëshmuar kombëtarisht, hapet me 7 mars të vitit 1877. Një shkollë me shumë sakrifica për themelimin e saj. Në mënyrë historike, shoqatat e ndryshme patriotike të cilat ishin në Stamboll, në Bukuresht të Rumanisë, në Sofia të Bullgarisë dhe në përgjithësi jashtë në vendet e huaja të Arbëreshve të Italisë e kështu me radhë, ndikim i vazhdueshëm i atyne idealeve që kombi shqiptar të ketë shkolla shqipe, rezultati i gjithë asaj veprimtarie të atyne idealeve u shfaq në Korçë. Cili ishte qëllimi kryesor i hapjes të shkollës shqipe? Qëllimi kryesor ishte që breznit e reja të mësojnë shkronjat shqipe. Dhe në përmes të këtij qëllimi, atëherë dihet se shkolla të mundson shumë dituni nga çdo lami, edhe të shkrimit, edhe të leximit, edhe të këndimit, të historisë, të gjeografisë, të çështjes historike kombëtare, të matematikës, pastaj të njohuri natyrës dhe gjeografisë e në fund edhe edukatës fizike të cilat i kishte si temë apo lan të mësimit shkolla në Korçë.
Dhe ajo dihet, çdo kombë që nuk ka arsimim, ajo është në shumje. Çdo kombë që ka shkrim dhe lexim, dhe mësim në gjuhën e vet amnore, ajo ka jetë dhe histori të pavdekshme. Cilët ishin iniciatorët e parë që hapën shkollën e parë shqipe në Korçë? Shikjo, në mënyrë ashtu historike të themi, vëllezërit Frashëri, Naimi dhe Samiu kanë vepruar shumë për të hapë edhe kjo shkollë me ndikes të një veprimtarie të gjanë, letraro-patriotike edhe historike. Në vitin 1885, pasi Naim Frashëri ishte në administratën turke të Stambollit, i shkruan letër sultanit Abdul Mehmetit të dytë dhe kërkesa e tij për të hapë shkolla shqipe në Korçë ju lejue. Dhe kjo shkollë, ky lejim apo kjo leje shkoi dhe rezultoi tek patriotët e mëdhenj si Pandeli Sotiri, pastaj Thomas Avrami, ma vonë ky Petronino Lurasi dhe me atë Avram Sinon e kështu. Shikjo, nuk ishte lehtë as pak të themelohej kjo shkollë. Dhe shikjue, rrethanat në të cilat është themelue duhet të ketë lavdat, guximi e atyne patriotëve që i përmendem, po dhe gjithë shoqatat të kështu ajo rrjedha e lëvizjes kombëtare. Numër 1, për të themeluar shkollën shqipe në vazhdimsi historikisht Perandoria Osmane ka qenë pengesa më e madhe për shkolla shqipe. Numër 2, kur erdhi koha për të themeluar shkolla shqipe në Korçë apo në vende tjera, edhe patriarkana e ortodoksisë greke ishte fytë krye kundra shkollave shqipe. Sepse aty kishte në Korçë ka pas minoritet grek, me atë patriarkanën e vetë, dhe në gjitha ato rrjedha që janë munduar të pengojnë guximi i këtyre që i përmenda unë, ata e kanë themeluar shkollën e parë, me këtë datë që krenojmë të gjithë, një ditë e madhe e mësuesit, dhe unë mund të quaj ndër ditët më madhështore historike, ku është jo vetëm themeli, ku është jo vetëm ditunia, ku është jo vetëm shkrimi dhe urojtja e shqipes, e shkrimi shqip dhe këtij kombi, po marrë në përgjithësi plus të shtojmë edhe asaj familje Qiriazi, ato janë ditë që ja kanë filluar me 35 nxënës. Pastaj ishte kjo konfrontimi i Perandori shkollën e Vashave. Po, Perandorisë Osmane që mos lejohen fëmija shqiptar, fëmijë shqiptar të besimit musliman shkojnë me fëmijën krishter. Dhe ajo për të thyer këtë akull dhe këtë bastion që janë mundua ata të pengojnë dhe të lanë grindje në atë kuptim të këta patriot dhe idealist të kombit shqiptar nuk u ka arrit suksesi as patriarkanës greke dhe as Perandorisë Osmane. Se shkolla e parë shqipe në Korçë ishte shkollë laike. Shkollë laike. Dhe du të thënë edhe për shikuesit që në Korçë nuk ka patur minoritet grek, por në kuadër të Vore e Pirit, ata duke dashur të marrin në zonën e Korçës, kanë pasur interes që të mos mësohet gjuha shqipe, por të vazhdojnë pjesërisht sipas mësimit të kishave në gjuhën greke. Për ta sqaruar. Ajo edhe historikisht dihet se ajo patriarkana e ortodoksisë në Stamboll në krye me grekët vazhdimisht kanë qenë kundra arsimimit të botës shqiptare. Dhe shikua në përgjithësi në atë kohë, kjo është një shkollë që ju e thatë një shkollë laike, e vume në baza të gjuhës
pra alfabetit dhe shkrimi shqip, dhe në përgjithësi ato lamit cilat i përmenda pak më parë që janë zhvilluar në këtë shkollë. Alfabeti përdorëshe alfabeti latin, ai që miratuar në kongresin e manastirit. Po. Po, si pas mendimit tuaj, edhe si pas historisë që ka ndodhur, cili ka qenë roli i kësaj shkolle për nxitjen e ndjenjës kombëtare shqiptare tek brezat, mbasi shkolla është hapur dhe në vazhdimin e saj? Po, ajo ka vazhdue me atë reflektimin e vetë se këta qiriazi, familja, këta kryojnë edhe shkollën e mesmet vajzave aty në këtë qytet. Dhe ka ndikua natyrisht në mënyrën ma pozitive që tjetojnë edhe shkolla e të hapen edhe shkolla tjera, por kanë qenë pengesat mëdha, sepse me 1912 shmos sërbet kanë ba në vazhdimësi deri me 1919 që mos të hapen shkollat shqipe në Kosovë. Ajo ka qenë pengese madhe, me gjithë se e tonë, si të thush, ajo rrallë apo brezni për të kriju shkolla shqipe në Kosovë dhe kudo në pjesët tjera të Albanisë, ajo ishte një vazhdimësi edhe nga rilindja kombëtare dhe po dhe ma parë. Dhe mos të harrojmë edhe këte, se është mirë për të theksua. Kudo që ka qenë një shkollë shqipe, në kuptimin fetaro gjuhësor, apo gjuhësor o fetar, kudo në përkisha shqipe me shtarët e devotshëm që kanë emën, kanë themelua shkolla për të mësua shkronjat dhe për ditë të lexojnë dhe të arsimohen. Ato janë datat hershme, dhe bile janë të vitit 1621 këndej flitet për ato shkolla, dhe ajo në mënyrë historike ka një rëndësi të veçantë se si ka ardhur krejt ai evolucion deri te shkolla e Korçës. Dhe unë e marrë këtë shkollën e Korçës dhe edhe shkolla tjera, por kjo është si kulminant që dihet se shkolla shqipe është themelua, ka datën e vetë 7 marsin dhe në çdo rrjell, edhe në Shkup, edhe kudo që janë bajt, ajo që e përmend ju në manastir, alfabetin latin. Po, janë shkruar me alfabetin latin shkrimet përpara, të autorëve të ndryshëm të rilinsve apo patriarkanëve apo profetënve shqiptar, po nga kongresi i manastirit me ato shkronja 36 shkronja, të 29 bashkëtingëllore dhe këto 7 zanore, atëherë janë themelue me atë ortografi, do me thënë konsonantet dhambore, këto grykore tjera, janë themelue me 2 shkronja, që kanë signalizu apo simbolizojnë një shkronjë të vetme. Pra, për shembull, konsonanti SH që është sh, apo DH që është dhe, dhambor, ato janë një simbol i një shkronje të një domethënie në një fjalët.